Kryeministri Edi Rama ka dalë këtë martë një konferencë për mediat me përfaqësuesin lartë të Bashkimit Evropian, Josep Borrell. Në fjalën e tij, Rama tha se në Ukrainë luhet fati i kësaj bote që kemi. Lufta në Ukrainë është një vijë ndarëse mes botës që ne e njohim mirë, të mungesës së drejtave lirive, të izolimit dhe të dhimbjeve të imponuara nga një regjim autoritar dhe botës që kemi sot, e cila mund tjetë pa tjetër shumë më mirë se ç'është, por është pakrahasimisht më mirë se sa bota që kishim. Dhe në Ukrainë luhet fati i kësaj bote që kemi. Qëndrimi ynë nuk është një qëndrim parimor në raport me një vënd dhe me një popull tjetër, por është një qëndrim jetësor. Gjithashtu Rama tha se në takimin e Borrell është folur edhe për çelën e bisedimeve për antarësimin në Bashkimin Evropian. Ne do të bëjmë punën njësoj sikundër të ishin hapur bisedimet, theksoi Rama. Folëm për çështjen e çelës bisedimeve. Unë mbetem aty ku kam qenë edhe më parë prej disa kohësh tani më, që kjo është çështje e Komisionit Evropian, është që dhe është çështje e Bashkimit Evropian. Komisioni Evropian në mënyrë përsëritur e ka thënë që Shqipëria duhet ulën tryez për të filluar bisedimin për antarësim. Këshilli Evropian nuk ka arritur dot ta bëj këtë për shkak të një bllokimi së fundmi të Maqedonisë së Veriut nga Bullgaria. Dhe ne jemi këtu të gatshëm të ulemi më një herë në tryezën e bisedimit për antarësim sapo të hapet drita jeshile, por nuk do ta humbasim asnjë minutë nga ai pak gjumë që flem që kjo të ndodh, sepse ndërkohë do të vazhdojmë të bëjmë punën njësoj sikundër të ishin hapur bisedimet. Kështu që i takon Komisionit Evropian sa më shpejt ta më falni Këshillit Evropian, sa më parë ta bëjnë, aq më në nderin e tyre është, sepse po kalon shumë kohë duke premtuar dhe duke mos mbajtur premtimet, por ne kuptojmë që tani më kjo nuk është çështja e një vullneti të përbashkët të Këshillit Evropian, sepse të gjitha vendet janë tani të gatshme që t'i hapin këto bisedime, është çështja e një bllokimi mes dy vendeve të tjera, Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë.